Там кога најсинче на панел, да стои професореш Лаура Месини. Група во Оле. Наше место се е дјето на Јуру. Патијал, да тоа што се ја не сигур, че ја обетам тупо. Си дома, пред побуја, че да ше e njohi Laurën, si kozmologe, për atë që ajo i bën emri të Shqipëris vetës së saj dhe familjes së saj me përkushtimin dhien dhe me talentin e lartë në të cilin ajo arin që jetë ajo që është dhe që më kërën që ne kemi të ditë arsye që të trenojemi me Laurën, ashtu si që kemi arsye të trenojemi me se cilin dhe me këdo që bëm përpjekje të tila, brënda apo jashtë vendit, me këdo që ato përpjekje vazhdon të manifestoj apo të realizoj në vendin përkatës, po dhe me ju të gjithë që arrini të realizoni në vendin tonë. Dhe e falenderoj shumë që erdhi dhe gjeti kohë në një moment shumë të veçantë të jetës së saj shkencore, si profesore, gjithë i hapësirën e nevojshme që të vinte në këtë konferencë, jo vetëm për faktin se është në Vlorë, them se kjo mund të ketë qenë arsyeja e fundit, dhe them që janë për më të erë dy ta ketë vetë Laura. Laura ka zgjedhur që të plasë jo thjesht për pushën e saj, sepse kuptohet në këtë e të do po të tasi për rëndësin e shkencës dhe dijes, dhe rolin që ka për një kongë dhe për ta atë në ti, po dhe për atës që së shfarë ne të gjithë duhet të bëjmë, apo mënyrën se si duhet të agresojmë këtë loj kapaciteti, jo vetë të njëzve që i të njërën këtë pushë, por dhe rëndësin dhe të këture dy momenteve të rëndësishmë si që janë dhja dhe shkencë. Falenderit e procesi. Unë jam fizikante, kështu që nuk kam shumë e zonja në fjallime, por kur për vitet informative kam kaluar në Shqipëri, jam rritur, dhe të tëra ta që më njojnë mua, e din që kam qenë shumë e lidur me babin tim, dhe babin me atë delikatesën e ti, sa e që kërës jam në një moment të vështirë, asë një nuk më përshë dhe të bësh këtë apo atë, po të është e fitë të të regoj një historikë. Dhe kishte paralele në mjetë historisë dhe asaj përgjigje që a i do mjetë të mua. Dhe unë përgjigje me një histori. Para dy vjetës, dy vjetë e gjysëm, babi të kishë dhe ishte e papritur. Dhe kjo është një plakë që e përvoj të trata që jetë një shteti, ku të ndohë një tragedi në familje, sa vështirë është që të kajesh dhe ta kapësha të momentin e fundit. Dhe unë po mendoja, kur po unë e avionin në Rimas, po mendoja, sa e vështirë do ishte përveç gjendjes të trishtuar shumë emocionale, po mendoja dhe sa e vështirë do ishte ai momenti ku unë do vinja në aeroportin e Tiranës, sepse isha mësuar që sa e që vija në Shqipëri, vija me gëzim të mua dhe me zikrisja që tu dhe avionit, sepse e vija që më priste babi në aeroport të Melulla. Ishte ai momenti shumë kënaqshëm. Dhe këtë po mendoja për po ullën e avionit. Dhe ndërkohë të tëra bashkë si Sidori, a dori të kapë funeralin dhe këtë s'kam njeri, nuk më kam vetëm në asë një lidhje me Shqipërinë. Kur arritëm, unë zakonisht e kam shumë i nga për e thyrë në radhë njerëzit dhe ishte e repa që e thyrë nga vetë radhë, tolën nga radha, dhe më afruaj një policë më kamua të lutëm të të bashkë radhë, ja shpikova që e kam e nëzitim duhet një sandlorë për funeralin dhe ta ka pa tjetër. Dhe më lanë të kaloja e para dhe një nga kujtimet më të bukura që është skalitur në mundjet time, ishte kur aji që i pashaportave që dhe stanë për në pashaport, e mori vesh që kishtë ndodhur, edhe ta mirë se erdhe në vëndin tënë dhja ime. Ky ishte momenti më i ëmbël që më bajnë mund të mund nga vëndin. Se këto ishin pikër ishë ato fjallë që dhe babi, më thoshtë e mua se erharia. Se e trevoj këtë histori? Sepse ne këtë problemu të shikojmë nga të dy aspekte. Kemi njerëzit që janë
shumë të zgjuar, shumë të talentuar në Shqipëri, dhe që po mundohen që të arsimojnë sa më shumë dhe të arrijnë në shkallë më të lartë. Ndërkohë, kemi dhe njerëzit e tjerë që kanë qarë disa me bursa ose disa në mënyra shumë të vështira, si për shumë një nga të ftuarat që ka zonja doktoresh Holqaj, Detina Zalli, dhe me gjitha të kanë arritur që të arsimojnë, kanë patur atë forcë shpirtërore dhe kanë bërë atë luftë të jashtëzakonshme, kanë arritur që të gardësojnë në pushën e tyre të tijes. Nga ky krah, jashtë atëllë, një nga pikat më të rëndësishme që na shtyn në një jetën tonë, është pikërisht atë që morëm me qumshin e nënës, kur ishim në Shqipëri. Respekti për tijen dhe dashuria për atëllën. Dhe ka shumë rëndësi që ne të njohim kush janë këta njerëz të shquar, që në kushtet më të vështira, pas në lloj përkraje dhe ka shumë, të njohim kush janë, çfarë kanë arritur dhe të mirë presim të themi mirë se erdhët të vendin tonë. Kjo është atë aspekt që shikojnë duke qenë vetë larg atëllë. Dhe pavarësisht që mund të duket si diçka jo shumë e rëndësishme, në fakt nuk ka gjë më të vështirë se sa një njeri që ka arritur një shkallë shumë të lartë me vështirësi më të mëdha, duke konkuruar me talentet më të mira në botë dhe pastaj të mos ketë mundësi ta ndaj me njerëz të tjerë të dashur atë që ka arritur. Dhe prandaj ka shumë rëndësi që nuk është vetëm njerëzit që vinë dhe çfarë kontributi mund të japin këtu dhe çfarë ndihmë mund të japin këtu, por edhe vendi ynë çfarë ngrohtësie, çfarë dashurie dhe çfarë mbështetje u jep këtyre njerëzve që ju keni dërguar jashtë. Nga brenda Shqipërisë. Unë kam dëgjuar në mënyrë në biseda informale dhe nga njerëz të ndryshëm, familje ose shoqëri, për vështirësit që kalojnë të tëra presat në Shqipëri, sidomos kur vjen puna tek arsimi, që nga shkollat e vjeçare deri tek universiteti. Dhe më tutje. Dhe e di që është shumë e vështirë për të arritur një diçka. Kuptoj nga anën tjetër që arritja kryesore që mund të bëj nga ana strukturale dhe institucion arsimor është që të ndërtoj strukturat të tilla ku pasqyrohet meritokracia, ku pasqyrohet me gjithmonë ai që meriton, sepse nuk ka gjë më demoralizuese se sa kur marrin grada ose kur vijnë në pa ata që mund të jenë të rangut të dytë, dhe ata që meritojnë vetë rëndë nuk i njeh njerëj dhe nuk arrin aty ku duhet të arrijnë. Dhe me këto plak i kuptoj, por në këto Shqipëria nuk është unike, ka shumë vende të tjera dhe që kalojnë të njëjtat pengesa, por gradualisht krijojnë ato sisteme që i ndalojnë këto lloj vështirësish dhe këto lloj plakësh. Nga ana tjetër, ne kemi një diçka që të tëra kombe diskutohet, nuk ka prind në vonë që po i lind një fëmijë të thotë inshallah ndel budalla. Të tëre duan që fëmia të dalë zgjuar dhe të tëre duan që ai fëmijë të arsimohet sa më lart dhe të ecë sa më shpejt. Por kjo ka në veçanërisht për popullin shqiptar, kjo është një aspekt që ne tradicionalisht i kemi vënë shumë rëndësi dhe e kemi theksuar që në hapat më fillestare rëndësia e arsimimit, rëndësia e dijeve. Dhe vile, unë do të thosha si përpizim, ndryshimin në mjetë një fisi dhe një kombi janë në cilja që i bje tjede. Ti ke mundësi që një fisa për një kombi në qoftë se i vërson në shkallën më të lartë dje. Dhe kjo është e rëndësishme veçanërisht me platët që ka kaluar Shqipëria me periudën e tranzicionit dhe të sistemeve dhe prap janë platë që i kanë kaluar shumë vëndet të Evropës lindore. Të marim shëmbullin e Kinës. Revolucioni kulturor kinez fati një valje dhe në Shqipëri. Në Kinë që i është zakonshëm dhe bëri një dëm shumë të madh. Shiu një gjenerat të tërë profesorësh. Pra ata student që do mësoheshin nga këta profesor, nuk dolën as të aft, as të arsimuar sa duhej, dhe kjo pati pasoja për 3-4 breza.
Tot të lebin që tani ti nga shgoj superfuqi ekonomike. Me gjitha dhe e kuptuar me një herë rëndësin që ka arsimi dhe dhja për kombin kines. Nuk mund të jesh superfuqi politike në qoftë se aspektin e dhjeve dhe sidomos për shkencës e lëmbrapa. Dhe Kina ka 20 vjet që ka krijuar qeveria kineze, një stimul, një paket stimuli të jashtëzakonshme për kinezët që kanë brenda fondit, duke inkurajuar me të tëra mënyrat që të arrijnë të bëjnë studime të tilla shkencore që botohen në revista perëndimore, dhe për kinezët që jetojnë jashtë shtetit, duke u përthirrje me shumë stimule ekonomike ose stimule të tjera, që të kthejnë mbrapsht të japin mundësinë në Kinë. Dhe pavarësisht që ata kanë qenë të jashtëzakonshëm në sukseset e tyre ekonomike, por ta një muaj në tërë një qytet, kur vjen puna për të plotësuar atë boshllëk që u krijuar në fushën e arsimit të dijeve dhe të shkencës nga revolucioni kulturor, janë 20 vjet për pjekjet maksimale dhe prapë nuk kanë arritur atë ku dëshironin. Tallinin nuk kanë arritur për shkak që të kenë konkurrencë me Shtetet e Bashkuara apo Evropën perëndimore. Arsyeja pse këtë e sjell si shembull është se ne kaluam atë periudhë tranzicioni ku mbijetesa, hana ekonomike, ato çorientimi dhe konfuzimi politik dhe të tëra hallet, të tëra ato plagë që kalojnë populli shqiptar që nuk duhet në mblefsuar, janë shumë të rëndësishme. Nuk ka familje që nuk të mos i kenë humbur njërës të dashur në vërgjim. Por me gjitha të, përveç këtyre gjërave që janë shumë të rëndësishme për të përmirësuar, një aspekt po aq i rëndësishëm është media. Ai është ushtrimi mendor i prezitorit, i fëmijë dhe tanë. Dhe në qoftë se krijohet një boshllëk, në qoftë se prishet sistemi, siç u prish në Kinë, qoftë për një kohë të shkurtër, do një afat shumë të gjatë që të rregullohet, që të arrijmë prapë atë nivel që ishim më përpara. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne si kom që t'i bëm një përparësi të jashtëzakonshme arsimimit të fëmijëve tanë dhe të nivelit më të lartë. Është arritshme kjo gjë, pa tjetër, sepse ne kemi të dy mundësit. E kemi atë traditë, ku dihet, gjithmonë i kemi bërë në qendër të vëmendjes, por ndërkohë kemi dhe dëshirat. Tani që ka kaluar ajo periudhë e rrëmujshme që nga kaluar nga tërë Evropa lindore, tani pak a shumë arrijet niveli ku njerëzit fillojnë i vëndenja nga e pare shqiptar dhe nga e pare prioritetet. Dhe dihet që mënyra më e mirë për të arritur dhe në një nivel të caktuar demokratik është shkon paras me nivelin arsimor dhe të dijeve që kanë brezat e ri. Unë e di që po të bësh për shumë mua betë rastësishëm në rrugë, njerëzit të në rëndësi ka biznesi, para se të bësh shkollën, sepse duhet ana financiare për të shtyrë familje, po kjo problem nuk është vetëm në Shqipëri, në çdo vend të botës. Në vendet e zhvilluara apo në vendet e botës së tretë, kjo lloj mentaliteti është në rregull. Por ndryshimi fundamental ndërmjet vendeve që arrijnë në një stad të caktuar dhe atyre që nuk arrijnë, nuk e bën biznesi, gjithmonë e ka bën vëmendja që është kushtuar dijeve dhe sidomos shkencës. Pse të në shkencëm, pse po e për fare? Zdiskutojt nësë jam neutrale, duke që mbet shkencëtare, kam fushën time atë që, por kjo nuk është e vetë një arsye. Ky shekull, dhe besoj ju bini dhe akord me mua, në të të gjë, kjo epok, është epoka e shkencës dhe teknologjisë. Të tëra gjërat që ne sot i përdorim në mënyrë krejtë natyrshme, shkojmë në një makineri, bëm kartën e kreditit, dalim para. Bëjmë transferime elektronike, përdorim iPhone, iPad, përdorim internetin, është e pamendushme jeta, po spate e-mailin dhe t'i kontrollosh të tëra të gjëra për ditë. Në qoftë se pyesni një qoftë edhe brez, dy breza më parë, brezin e gjyshëve, kjo do ishte e paparë, e pa imagjinushme, do ishte si magjike, që të thoshe shumica e transakcioneve dhe e komunikimit bëjnë në mënyrë virtuale. Këtë e ka bërë të mundur vetëm shkenca dhe teknologjia, që e zbulimet shkencore që quen në aplikimin e shkencës dhe spatuan në teknologji. Në fushën e mjekësis, për shumë më përpara, në qofë se dikush të murej me tumor në kokë, ishte dënim e vdekje, ishte gjë e pa mendushme, gjë e më e keqe që mund të ndohë të linje riu, sepse neuronet e trurit janë shumë delikate dhe nuk kurton tikën e kirurgut. NASA shikonte
donde do tre zbulime, acum nici astronautul nu am. De një nga zbulime që bëna ta ishe diska që quen gamma knife, thika me reze gamma. Ajo thik tani përdojnë nga kirurgët, nga neonologët për të bërë operacione turi, që s'ka nevoj të qaj fare njeri ju, por me antre rezatimit e ishpet më ato që Elisa që duhet. Thjesht shumë se si zbatohet shkenca, që nuk ta pretë mundja kursi, arritë në zbatohet në mjekësi dhe në të tëra fushat e jetës që shikojmë ne. Nga politika, deri tek ekonomia, mjekësia, të tëra fushat e jetës, kanë lidhje në këtë moment me shkencën dhe teknologjia ka që përparuar dhe me hap pa ka që të shpeshta, zdo gjitha një ka lidhje vjen direkt nga shkenca. Kjo ka qenë gjithmonë e vërtet, ku shkencëtarët mundojnë të zbulojnë një diçka, nuk e bëjnë sepse dikur do aplikohet në ekonomi zbulimi tyre, por me gjitha të që arritje që kemi patur ne, ka filluar fillimisht si një shkencë në laboratorë apo në me laps dhe me letër. Bile ka një histori për këtë. Faraday, ju e dini kush është Faraday, pa Faraday ne do ishim akoma duke ndezur qirim, s'do kishte bërë. I shkon ministri Tesari, ta ministri shkon vizit në laborator. I pa të tërë ato që a kishte dhe në fund e pyeti, mirë shumë interesante duke në këto, por qarë vlerë e kanë? Dhe i tha, tani, unë nuk e di, por jam i sigur që një ditë ti do të atakësosh. Dhe kishte të drejtë, ne të tërë paguaj për korentin. Prandaj, të mundohesh që ti jeshtë të zonë shgjërat, në atë statë, sa të shikosh një lidhje të drejt për drejt, ndërmjet një shpikje, një shkenca apo në teknologji, me zbatimin që do ketë momentarisht në ekonomi, është shikim me afat të shkurtër, por që bën një dëmë të jashtë zakonshëm me afat të gjatë. Dhe Shqipëria e ka talentin, dhe ka traditën, ka dhe talentin që do ketë mundësi të shtyrë gjeneratat e reja për të qëndruar në pushën e bjeve të nivellit më të lartë, por sidomos në pushën e shkencës dhe të teknologjisë. Dhe kjo shkon është e lidhur në mënyrë lineare me demokracinë dhe me ekonominë e një vëndi. Është një faktor që ka një afat shumë të gjatë, një efekt shumë të gjatë në zhvillimin e një vëndi dhe të një kombi. Dhe prandaj, unë mendoj që dhe kjo gjëme me përpjekje dhe të arritur në Shqipëri. Problemi është që dhe ta një ajo përpjekje, për shumë si përpjekja që voj doktor Hoxha me të inizativ, ka qënë prapë sporadike, nuk ka qënë organizuar. Por ajo përpjekje fillon që nga prindrit, kur lindë fëmija, ajo dashuri për dijet, për shkencën, fillon që të fëmija, por pasaj ata fëmija duan një vënd të tërë që të përkrat dhe të mështesi dhe të aushtiri ato sinime që kam për të arritur majat në larta. Dhe ato majat në larta janë arritur. Një gjithë tjetër që më vëmë për shtypje mua, duke pyetur prapë në mënyrë sporadike. Kush janë shqiptarët të tjere? Di që ka shumë, që kanë qanë dhe vështirësi shumë të mdaja dhe kanë arritur në nivele shumë të larta. Tjerë si shqiptare, unë duha të di qëpa shpikje është kam bërë, në qarë shtete është janë, dhe është aprobuar, është testuar e shpikje që kam bërë, apo jo, është kuriositet. Dhe përgjigja gjithmonë në shkretë sporadike. Njëri mbanon një emër që i ka rënë në rastësish në vesh diku, dhe një tjetër mbanon një emër tjetër. Dhe kjo është një përpjekje që e që arrijet shumë kongaj, po që është në është hapi farë për të përmizuar prezin e ri. Në kjo se bëhet një farë liste e njerëzve që të qanë e përstërsi më përstyra dhe arritëm që të kontribonin dhe ata në pesarin në pasurit e dhije dhe botore, ajo listë dhe dhënë fëmive tani, sepse kërë do jetë shumë ujë që do kenë ata. Si nga fëmija në doshta e shikon me mesurin, është më kollaj të bëhesh një këngëtar rock and roll, e ka imazhin më të bukur, deri në televizor vazhdimisht, se sa për ishtë të ditën me vundën në libra dhe të bëhe shkencëtar. Dhe nuk kanë fajt, prandaj kjo lloj imazhi, shpërblimi që keti në fund, shpërblimi intelektual, dhe ai kontribut që je pjeve dhe vëndë. Kjo një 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 një